Del në shitje produkti më i ri me emrin e Luiz Ailit, ndërkohë me 21 tetor, Luiz Aili premton koncertin e Madhja Shqipëris për të gjithë emigrantët. Konsumatorët tani mund të kenë në duar dhe të shijojnë produktin e ti me emrin Luiz Aili. Luiz i banori më i famshëm i Big Brother VIP duket se është menaxhuar në mënyrë fantastike edhe pas daljes nga Big Brotheri. Ai ka qëndruar tepër afër me fansat, madje duke shpërndar edhe nismat dhe koncertet e tij. Teksa një produkt i ri me emrin e Luiz Aili do ta shijojmë së shpejti. Luiz Aili lind nuk bësh, shkrua në produktin e ri, por Luizit nuk i pëlqen data e skadencës. Ka shkruar ai me shaka, teksa duket se ky brend i biskotave do të shpërndahet së shpejti në të gjithë kafeteritë e Tiranës. Ai e ka postuar duke shkruar që të gjithë fansat e tij t'i shojnë foto me biskotën. Por nuk ka mbaruar me kaq. Luizi ka njoftuar se mbi 21 tetor do të jetë në Milano, ku do të këndoj. Ai gjithashtu thotë se do të takojë të gjithë shqiptarët në Europë që kanë rezervuar dhe do vinë nga gjithë anët për ta parë atë. Teksa shkruan: Elmonda më ka treguar se keni rezervuar nga e gjithë Europa për të më takuar në Milano dhe pres me padurim 21 tetorin të jem me ju, shkruan Luizi në Instastory. Teksa edhe pse çmimet në sajtin zyrtar të klubit ku është ftuar janë tepër të larta, duket se klubi do të jetë i mbushur plot e për plot, dhe kjo pothuajse një muaj përpara.